Dhe unë tani shkurtimisht me disa nga informacionet kryesore, pas 5 ore gjysmë debatesh, kryesia e Partisë Demokratike miratoi mbrëmjen e djeshme vendimin e lulzim bashës, që mbledhja e kuvendit kombëtar të zhvillohet në datën 18 dhjetor dhe jo në 11 dhjetor, siç ka paralajmëruar Berisha. Vendimi u mor me 28 vota pro. Kundër votoi Belind Kılıçi, Aldo Bumçi dhe Ivi Kaso, kurse Edi Baloka dhe demokratët e tjerë mbështetës Berishës që ishin në mbledhje u larguan duke mos marrë pjesë në votim. Por Sali Berisha nuk tërhiqet nga data 11 dhjetore vendosur për mbledhjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Në një konferencë urgjente mbrëmjen e SN-s, ai deklaroi se ky kuvend do të jetë fillimi i një revolucioni paqësor që do të mbarojë vetëm me rivendosjen e plotë të pluralizmit në vend. Borxhet e qeverisë janë rritur për gjatë muajit shtator të këtij viti sipas Ministrisë së Financave, rezulton se detyrimi total është 19.5 miliard lekë. Në krahasim me një muaj më parë, borxhi është rritur me 3 miliard lekë. Kryeson listën e detyrimeve të prapambetura Ministria e Infrastrukturës, e cila nuk ka paguar faturat e projekteve të realizuara. Rreth 20 persona janë marrë në pyetje për vrasjen e dy të rinjve në Astir këtu në kryeqytet. Mësohet se para se të ekzekutoheshin ata kanë qenë në makinë në shoqërinë e një mikeshe e cila i ka treguar policisë se nuk ishte kuptuar asnjë shenjë se ata ndiheshin të rrezikuar. Është shoqëruar me debate ndarja apartamenteve për familjet e prekura nga tërmeti në Manz. Shumë prej banorve janë shprehur të revoltuar për shkak të procedurës që ndiqet për shortin. Debati përfshi dhe nënkryetari i bashkisë së Durrësit. 46 deg në universitetet e vendit rrezikojnë të mbyllen. Matematika, fizika, histori, gjeografia apo kimia dhe disa gjuhëtuaja nuk zgjojnë më interesin e të rinjve. Dhe këto ishin shkurtimisht disa nga informacionet kryesore, do të ketë vetëm pak publicitet, për më tepër informacion ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al. Vazhdoni që ndroni me ne sepse do të rikthehemi vetëm pas pak. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.